Ka fjalë se dallgët do të sillin kohëra të bukura. Ka fjalë se tradita do të jetojë në harmoni me modernën. Ka fjalë se deti do të jetë më frymëzues se kurrë dhe se jeta do të ketë harem që meriton. Ka fjalë që bëhen të vërteta në një vend që I ka të gjitha. Një marinë klasit botëror në Vlorë. Hapësira të dedikuara për jahte dhe mega jahte. Siguri dhe privatësi. Një stil unik I jetese. Një parajsë detare. Ftesë për të eksploruar një pjesë tjetër të Mesdheut. Së shpejti mund të rezervoni vendin tuaj të ankorimit. Vlora Marina.